Jemi në këto momente tek një tjetër çështje, kohët e fundit diskutohet gjithnjë më shumë dhe vëmendje është vendosur në zgjatjen e afateve të organeve të vettingut, por avokatët penalistë ngrenë gjithnjë më shumë shqetësimin për një tjetër fenomen. Gjyqtare, prokuror të shkarkuar që nxirren jashtë sistemit si të papërshtatshëm, por që sot ushtrojnë profesionin e avokatit. Ne do të ndajmë sot një bisedë në lidhje të drejtë për drejtë me qytetin Elbasanit. Do të jemi me avokatin penalist zotin Myftar Rusta. Zoti Rusta, faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi. Faleminderit edhe juve. Zoti Rusta, sa normale është që një gjyqtar apo një prokuror i shkarkuar nga sistemi i drejtësisë për shkak vettingut, qoftë për problemet me korrupsionin, qoftë për mosdeklarim të saktë pasurisë apo edhe të aftësive profesionale, shkarkohet dhe fare lehtësisht mbetet pjesë e sistemit, por duke ndryshuar vetëm profesionin? Sa normale apo sa e drejtë është kjo në mendimin tuaj? Për mendimin tim, nderuar, kthimi i statusit të gjyqtarit në profesionin e lirë, unë e shikoj dhe e përkthej si një pendim dhe një reagim të gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë kaq shumë të përfolur, dhe më në fund ata bëjnë shumë mirë sipas mendimit tim që të dalin në shesh me zyrat e tyre në rrugë të madhe, ku qytetarët që kanë bërë kaq e kaq ankime dhe kanë kaq e kaq pretendime të kenë mundësi të ballafaqohen. Mendoj të jetë kështu, kurse taktikisht unë mendoj dhe tjetër. Nëse këta prokurorë, gjyqtar të përfolur tash janë vetëm përballë një vendimi administrativ për të mos punuar 15 vite në sistemin ose në funksione publike. Dhe reforma sapo ka filluar për mendimin tim, problemi tyre do të jetë konfiskimi dhe shtetëzimi i pasurive të tyra të cilët i kanë vuar në mënyrë të padrejtë. Ata në asnjë mënyrë nuk do të fshihen dhe nuk do të largohen. Ata do të qëndrojnë këtu sepse do të mbrojnë pronat e tyre. Unë mendoj dhe tjetrën që ata nuk duhet të largohen dhe të fshihen. Edhe prandaj thashje përkthej që shumë mirë dhe më pëlqen që ata dalin në shesh të burrave ku të kenë mundësi të ballafaqohen me qytetarët dhe në fund fare mas tyre ballafaqimeve që ai kanë mundësi tashi, se deri dje kanë qenë me status dhe me element sigurie, qytetarët vetëm në letra i kanë akuzuar. Tashi qytetarët do kenë të drejtë, do kenë mundësi të ballafaqohen dhe këta mund të kthehen dhe resto. Mund të kthehen dhe resto dhe qytetarët më në fund do të marrin atë paradhënie që kanë dhënë, nëse kanë dhënë, sipas pretendimeve. Por prania tyre në këtë profesion që është i vetë rregulluar, i vetë drejtuar, nuk ka pengesë ligjore. Atyre u ka humbur morali dhe morali fitohet në shesh të burrave. Mendimi im është që ata duhet të punojnë. Dhe fundi tyre, nëse ata do të jenë të korruptuar, do të jetë konfiskimi, procedimi penal dhe heqja përfundimisht e licencës avokatit. Megjithatë, zoti Rusta, sa ndikim apo sa të privilegjuar ndihen apo janë sot këta gjyqtarë prokuror që kanë siguruar licencën e avokatit në një sallë gjyqi, duke pritur që përballë vendimin ta marrin nga ish kolegët e tyre në sistemin e drejtësisë. A janë shndruar këta persona automatikisht edhe në dijenin tuaj, pasi takoheni besoj çdo ditë edhe në sallat e gjyqeve, në avokatët e preferuar të momentit, pasi kështu klienti mendon se mund ta kenë më të lehtë që të sigurojnë vendimin e dëshiruar? Profesioni avokatit në Shqipëri është formal. Nuk funksionon. Asnjëherë nuk është respektuar parimi armëve të barabarta në sallë gjyqit. Avokatin në Shqipëri deri më sot e kanë bërë partitë të dy kadhe. Nëse një qytetar që ka probleme me ligjin nuk vjen tek avokati, por avokatin e do kush është i gatshëm prokuror, kush është gjyqtar i gatshëm, dhe me vrap shkon ke kryetari i partisë, ke deputeti, dhe ata kanë luajtur rolin dhe e kanë kompromentuar drejtësinë shqiptare, dhe këta të kanë përfituar nga kompromentimi i drejtësisë shqiptare, se kanë ndërhyrë politika e majtë dhe djathtë. Dhe këta pasaj, si
dëm shpërblim dhe si kundra shpërblim me që kanë ndryrë politika, këta janë korruptuar dhe janë mbarsur, por të mos i përgjithsojmë, sigurisht, të mos i përgjithsojmë të gjithë gjyqtarë, trupën e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Do më thonë, avokatia nuk ka mbritur akoma në Shqipëri. Avokatia nuk respektohet, nuk ka dignitet, është thjesht një e keqe domosdoshme, kështu e ka konsideru dhe konsideron shteti shqiptar avokatin. Fakti që neve vim në një shtet totalitar ku avokatia dhe feja ka qenë molle ndalume, po këta prekuror dhe gjyqtar janë të PPSH-s me ideologjin marxist-leniniste dhe këta kam pas konflikt interesi që në fillesat e tyre, që në 90-ën. Kështu që nuk ka privilegj, sepse avokatia nuk funksionon, nuk mirë funksionon, nuk respektohet parimi i arve të barabarta në sallë gjyqit. Gjyqet tona janë të njëanshme. Të gjitha kërkesat që bën një prokuror, pranohen në gjykata. Ndërhyrjet që bën politika, pranohen në gjykata. Avokati është sa për të formalisht për një proces gjasë në të rregull gjyqësor. Kështu që nuk e mendoj që ka privilegj. Avokatia akoma nuk është zgjuar në Shqipëri. Zoti avokata, duhet mjaftohen institucionet e reja të drejtësisë, KPK, KPA, vetëm me shkarkimin e tyre ju e përmendët pak më herët, por shumë kolegë tuaj mendojnë se ata duhet edhe të ndëshkohen, po njësoj siç mendoni ju. Pasi një pjesë e këtyre gjyqtarëve për shembull janë shkarkuar për shkak të vendimeve të padrejta që kanë dhënë, a duhet përballen më tej me drejtësinë apo shkarkimi është i mjaftueshëm për 15 vite? Apo duhet të jenë këta pjesë e punës për strukturën e posaçme antikorrupsion? Për kundrazi, detyra e SPAK-ut tashi është e rëndësishme për të finalizuar reformën drejtësi. Ky është vetëm fillimi. Ky është fillimi, është vrarë vetëm morali, por ne kemi materialin tashi. Është pasuria e vënë me lekte e taksa paguzve, me korrupsion, cilët këta janë të majmë dhe këta pikërisht këtë qëllim kanë mendimim, gjithmonë mendimim, këtë qëllim kanë, për ne nuk zhduken, fshihen, apo të majë në ratin, sepse kanë pronat, ku do t'i lem pronat? Kështu që detyra SPAK-ut tashi është që këtyre të filloj procedimin penal, edhe të verifikohen, bile se pastrimi parave dhe verifikimi pasurive, një indicje është KPK-ja, për ndaj dhe ka vendimin administrativ, një indicje është KPK-ja, kurse tashi këta du të shkojnë para drejtësisë. Do më thënë, nëse ta qytetarët që kam bërë kaq ankime, kaq letra, ta shi do të balafaqohen se këta janë në treg të shi, janë në rrug, janë në shesh, dhe nuk mund të fshihe, nuk mund të ikin. Unë mendoj që bëjnë mirë të rrinë këtu, të mos i shmangin drejtësisë, se reforma sa po ka filluar. Reforma finalizohet kur këta të konfiskohet pasurit dhe ato të shtetëzohet. Zoti Rusta, në vitin 2018, Kuvendi i Shqipërisë miratoi pikërisht ligjin për avokatin. Misionet e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës e kërkuan që të ndaloheshin me ligj gjyqtarët dhe prokurorët të djegur le të themi nga vettingu për të rikthyer në gjykata tashmë si avokat. Nëse ligji ndalon pajisjen me licencë avokatie të gjithë gjyqtarëve, prokurorëve të shkarkuar, asgjë nuk i ndalon ata që përpara se të shkarkohen nga vettingu, ta sigurojnë një të tillë për t'i paraprirë më pas çdo vendimi të KPK-s. Por ka edhe një anë tjetër të medaljes, pa e menduar që ka dhe nga ata që tërhiqen para se ti nënshtrohen vettingu dhe kështu mund të ruajnë edhe figurën, edhe emrin e tyre dhe të bëjnë karrierë edhe përmes një zyre avokatie më pas. Çfarë duhet ndodhë në mes të kësaj situate? Mendimi im, ata e kanë taktikisht e kanë marrë licencën para se ligjit i ndaloj. Kështu që duke qenë profesion i lirë, i vetë rregulluar, i vetë drejtuar, nuk kanë pengesë ligjore ta ushtrojnë të profesion sepse e kanë marrë licencën para se të ti nështron komisionit vettingut. Kështu që ata taktikisht e kanë marrë këte, por këtyre tashi në qofse do të penalizohen, u hiqet licenca përfundimisht. Dhe më mirë të jenë në treg, të jenë në ushtrimin e këtij profesioni, për të qenë në dispozicion të organeve të SPAK-ut, për të hetuar, se ndryshe do ishte më keqë, sikur këta të zhdukeshin, të fshieshin dhe të mershin arratin. Unë të e quaj gjysmën e të keqes, por nuk mendoj që këto kemë privilegje, nuk ka nevoj këta për privilegje, këta trupa
që janë sharkuar, janë shumë të majmë. Shumë të majmë, nuk ka nevoj. Ata do që ndrojnë të shiktu taktikisht për të mbrojtur pronat e tyre. Po thoni që sistemi është i pa mundur për balë tyre për të ndërhyrë? Nuk ka ndërhyrje këta, sepse me reformën në drejtësi, prurjet e reja, magistratët e ri, po thuj se janë për të admiruar. Kështu që ndërhyrjet e tyre kanë qenë për shkak se politika ka fut hundët, ka ndikuar, ka bërë rolin avokatit. Këta nuk kanë ndikim ma, nuk besoj të kenë ndikim ma këta. Dhe asë për konkurencë, këta janë thjesht për mendimin tim vetëm për të mbrojtur pasurit e tyre. Por me këtë rast, pse jo dhe qytetarët të ballafaqohen me këta? E kanë mundësin, është mundësia fundit, që qytetarët të ballafaqohen fundja këta dhe mund të kthejnë bakshishet apo haraqin që u kanë marrë qytetarëve. Është mundësia. Është një mundësi reale dhe e fundit. Kështu që unë mendoj që më mirë të punojnë ta, të jenë prezent këtu, se sa të fshien dhe të marrin arratin. Zotin Rusta, edhe diçka të fundit, ju e përmendët vazhdimisht gjatë gjithë kohës që në mendimin tim, në fund të fundit ju jeni vetëm një prej avokatëve penalistë që ushtrojnë këtë funksion, këtë detyrë në Republikën e Shqipërisë, por a keni kërkuar pra Ministrisë së Drejtësisë dhe Dhomës Kombëtare të Avokatisë rregullime në ligjin e avokatisë deri në largimin e tyre përfundimisht nga sistemi i drejtësisë? Si keni ndërmend veproni? A e keni ndjerë këtë lloj konkurrence, le të themi, këto muaj kur ata janë bërë pjesë e këtij sistemi? Nuk shof konkurrencë, përkundrazi, janë shumë të frikur, nuk kanë ndikim. Ata thash janë vetëm për të mbrojtur pronat, janë për të mbrojtur pasuritë që kanë vënë. Nuk shof asnjë lloj konkurimi, sepse ata nuk kanë, domthonë, morali atyre ka vdekur. Morali atyre, ata nuk dalin dot në popull, nuk mbrojnë dot çështje. Domthonë, paniku ata i ka mbytur. Morali atyre etika u ka ikur vetëm me të vendimin e sharkimit të KPK-s dhe të KPA-s. Problemi tash është i SPAK-ut dhe unë do ta quaja jo normale që këta të fshiheshin, të largoheshin, të merrshin arratin. Jo, këtu në shesh të burrave, të përballen me faktet, të përballen me ankimet, të përballen me letrat, të përballen me dhe të debatojnë me qytetarët. Në anën tjetër, SPAK-u ka detyrë shumë të rëndësishme dhe shumë të vështirë, sigurisht, sepse edhe SPAK-u bëra kjo. Mirë. Kështu që e nderuar. Edhe diçka të fundit, zotë Rusta, për ta mbyllur, po? Në lidhje me këtë ndërhyrje të pranë dhomës tonë të avokatisë, sigurisht që neve kemi pretendime goxha, po presim zgjedhjet, sepse zgjedhjet në dhomat e rrethëve, se ka kaluar ai mandati, dhe i kemi përgatitur sigurisht të gjithë pretendimet tona, të cilët do t'i relatojmë dhomës kombëtare të avokatisë dhe komisionit të disiplinës që kemi neve aty me pjesëmarrjen e përfaqësuesve të edhe të KLP-s, të KLG-s dhe të Ministrisë së Drejtësisë, se komisioni jonë për 11 vetësh 3-4 i ka do më thënë nga KLP-ja, KLG-ja dhe Ministria Drejtësisë. Mirë, zotë Rusa, ju falenderoj për... Dhoma normalisht që ka reaguar. Do të ndjekim edhe në vijim edhe në zgjedhjet për dhomën kombëtare të avokatisë dhe do të shohim nëse do të jepet apo jo zgjidhje kësaj çështje që gjithnjë më shumë për vetë ju avokatët po shndërrohet në një problem. Faleminderit për kohën tuaj. Ju faleminderit dhe juve.